Paraditën e ngrohtë 17 shkurtit është përuruar kulla e zonës operative të nerodimës në Mallopolc. Kjo kull, si që tha prej Nikoqirve, simbolizon qëndresën e popullit shqiptar e heronjve që rënë për liri. Ishantari i shtabit të kësaj zone Feme Mujota ka folur për historinë e kësaj kulle, teksa tregon se u ndërtua me përkraje të agjensionit për mbrojtjen e trashëgimisë. Kjo kull do të simbolizon dhe në këto kull do të gjej angazhimin e vet, po sakrificën e vet, se cili njeri që ka vepru e ka punu, po se cili ushtar dhe se cili e pror. Po mbi gjitha, këtu do të gjenë veten dhe do të kujtohen gjithmonë gjithë dëshmorët që kanë ra për lirinë e Kosovës, gjithë dëshmorët e zonës operativet në redimës, komandanti brigadës Ahmet Kaçiku me gjithë dëshmorët e tjerë në njësi dëvarsit të ti, komandanti Agim Bajrami në brigadën 162 me gjithë dëshmorët, po dhe martirët. Kjo pjesë simbolizon edhe një pjesë të madhe të historisë Kosovës, të luftës Kosovës, të lirisë Kosovës. Nga këtu janë drejtu shumë detaja, shumë organizime, janë përcjellë edhe shumë mesazhe për botën, po edhe është nxjerrë vërteta luftës të Kosovës përmes shpalosjes të vërtetës, përmes asaj që ka bërë Serbia gjenocid, sikur është rasti i masakrës së Reçakut, po edhe shumë masakrave në komunë në Kaçanikut, Hanit e Lezit dhe ku do tjetër në zonën operative në Redimës dhe ku do në Kosovë. Me një fjalë, ne tani kemi bërë një punë simbolike, po që do t'i qëndroj kohës dhe që do tjetë një vend ku gjeneratat e reja do të mund marrin informacionit plota për veprimtarinë dhe për sakrificën e se cilit dëshmor, se cilit martir, po dhe se cilit antar të shtabit zonës operative, të komandës zonës operative përgjësisht, brigadës 161, brigadës 162, por natyrisht edhe se cilit ushtar që ka shërbyrë në shumë derë për lirinë e Kosovës. Iniciativa po është fshatit, e këshillit organizativ të fshatit, por ne kemi ndërtu një objekt i cili përfaqëson pikërisht edhe ditën e sot në 16 vjetorin e pavarësisë Kosovës, pra luftarët e lirisë, luftarët e UÇK-s kanë luftuar për pavarësinë e Kosovës, kanë luftuar për se cilin pjesë të Kosovës, për se cilin cep shqiptarisë dhe investimi është natyrisht institucional, është agjensioni për mbrojtjen e trashëgimisë vlerave të luftës, natyrisht edhe me kontribut pastaj edhe të fshatarve, donatorve për pajisjet e brendshme, por është një kull që simbolizon më shumë se sa vetëm një katung ose një zonë të mbushtër të luftës. Veterani i luftës Abdullah Musliu tha se kulla e Reçakut hapi rrugën edhe për kullat e tjera, ndërtu edhe kulla që po përurohet sot, e cila është simbol i sakrificës e luftës lavdishme. Kulla në Reçak i ka hapur rrugën edhe për monumente të tjera. E këtë rast sot në këtë ditë festive të pavarësisë, pe përurojnë edhe kullën në Mallopolc, e cila ka një rëndësi të veçantë, për arsye se në periudhën e luftës së ushtrisë lindore të Kosovës, këtu ishte komanda e zonës operative të Nerodimës, dhe kjo kullë tash, ky monument që na ka dhënë mundësia sot me përuru, do të jetë një monument që do të portë artefaktet e luftës, do të jetë një monument që do të na rikthej gjithëherë në moj kujtesën e aty në vujtjeve, aty në sakrificave, të dëshmuarve, të herojve, e po të kësaj pjesës popullatës që ishte në ku robërie. Po gjithsesi, e ka një rëndësi të veçantë që për gjeneratët e reja, për brezin e ri, do të kenë mundësinë që do të jenë më afër kujtimeve dhe më afër të ngjarjeve dhe më afër të atyre ngjarjeve që i ka përjetuar populli ynë në veçanti ushtria shqiptare e Kosovës. Kryetari i shtimës Qemaj Laliu ka thënë se kulla do të jetë sinonim i gjakut të derdhur për liri, ndërsa investimet në këso objekte janë shumë të rëndësishme. 17 shkurti është për vjetorin ngjarjes më të madhe e ëndrrës shekullore kombëtare. Mirë po në fakt, çdo ditë e jona është ditë e pavarësisë, sepse ne për çdo ditë e përjetojmë lirinë dhe suverenitetin tonë të arritur me aq shumë mund, gjak e sakrificë që betë e bijat më të mira të kësaj toke i kanë bërë. Ky objekt do të ketë vlera të rëndësishme kulturore historike, sepse në brendësi të saj gjendet një përzirje e veçorive tradicionale me atë moderne, ndërkaq nga jashtë
Për herë do të jehoj lavdia e ushtarëve të zonës operative të Nerodimës, të cilët në Mollëpolc e gjetën moralin e lartë të luftëtarëve të guximshëm që këtë lokacion e bën trasej të barotit që u zbraz armikut e i shkaktoj humbje dhe vojtje. Kjo kull pra këtu do të jetë sinonim i gjaku të derdhur për liri nga Baca Sadik, nga Skenderi, nga Abedini, Islami e Hanum Shaja, por edhe qindra e mira dëshmor të tjerë të kësaj zone dhe anë e kënd kombit. Në këtë mënyrë, si që është këj investim, ndihmohet rujtja e vlerave dhe heroizmit të UÇK-s e kësisoj përgjithmonë do t'i ruajmë edhe krenarin e lavdin e të gjitha tyre që me veprën dhe jetën e vetë nuk kursyen asgjë për lirin e vendit tonë. Sot, ne si komunë, jo vetëm që krenohemi me objektet e rëndësisë së veçantë kulturoro-historike si kjo e sotmja, të cilat dikur ishin qerdhe e guximit, trimërisë dhe mobilizimit, por njëkohësisht ndihemi edhe të privilegjuar që patëm fatin të jemi pjesë mbështetëse e ngritjes së kësaj kulle dhe e disa monumenteve të tjera që janë simbol i luftës tonë çlirimtare, duke i nderuar, ruajtur e afirmuar vlerat e kësaj lufte. Para prerjes së shiritit, disa prej të pranishmëve evokuan kujtime rreth të kaluarës e që në thelb është rruga deri te Liria. Ceremoninë e plot mund të ndiqni pas përfundimit të edicionit të lajmeve në televizionin Festina.